Të ndëruar besimtarë dhe besimtare, besimi në ringjalljen pas vdekjes dhe në botën e përtejme është nga kushtet parësore të besimit, mbi të cilin ngrihet i gjithë sistemi i besimit pas njësimit tek Allahu Dhul Xhelal. Po thuaj se nuk ka faqe të Kuranit famlart ku nuk flitet dhe nuk aludohet për ditën e fundit, për shpërblimin dhe dënimin në këtë ditë, sepse është nga të paktet faktor që ndikon në kontrolin e sjelljeve negative të njerëzit dhe vën në lëvizje vullnetin e tij për të çuar përpara të mirën e për të përmirësuar veten. Besimi në jetën e përtejme është besim në të fshehtën, që e cila e bën pak të vështirë për mendjen e njeriu që ta perceptoj kollaj. Madje njeriu kur përballet me diçka që e ka përcen fuqinë dhe mendjen e tij, mendon se realizimi i asaj gjëje është e pamundur. E prandaj shpeshherë dëgjojmë fjalë të çuditshme, deri diku edhe tragjikomike, e njerëzve me besim të dobët ose pa besim, të cilët e mohojnë ringjalljen e shpeshherë thonë, e kush ka qenë e ka parë, e kush është kthyer nga atje që të na tregojnë, sikur po të kthejë dikush e tregonte do ta besonin. Në fakt profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam në udhtimin e tij që bëri natën e Isra's dhe Mirax-it pa shembuj dhe ngjarje që vërtetonin këtë gjë. Mirë po ai që nuk do të besonte, nuk do të besojë. Duke ditur këtë dobësi të njeriu, kur trajtohet kjo çështje në Kur'anin famlart, vendoset theksi tek fuqia e krijuesit dhe jepen shembuj të cilët e vërtetojnë këtë. Sepse ai që beson se Allah është sunduese dhe krijuesi gjithçkaje, e di shumë mirë se për të s'ka të pamundur dhe s'ka kufizim. Gjithashtu Kur'ani famlart jep argumente të qarta logjike, duke e konkretizuar me shembuj të ndryshëm dhe fton besimtarin të meditojë rreth këtyre argumenteve. Transmetohet nga Ibn Abbasi radiallahu anhu, Zoti qoftë i kënaqur me të, se një ditë njëri nga idhujtarët e Mekës, edhe për të tallur me besimin e muslimanëve, sipas transmetimeve thonë që është As bin Wail ose Ubej bin Halef, pra transmetohet për të dy këto emra, merë një kock e cila ishte gati në të thërmuar. Edhe shkon tek profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. E thërmon atë më shumë me dorën e tij dhe i afryen. Pra i fryen dorës dhe i pluhri ja e shpëndan me fjalë afër profetit sallallahu alaihi wasallam. Dhe i thot: "A me të vërtet pretendon se Zoti do ta ringjall këtë?" Profeti alaihi salatu wasallam i përgjigjet: "Nam, yumitaka Allah, thumma yuhika." Thumë ju të khilu kënë nëra gjëhennem. Po, ma dje edhe ty, Allahu Dhul Xhelal, do të marrë shpirtin, e pastaj do të rinjall, e pastaj do të futesh në zjarin e gjëhenemit, për shkak të mohimit tënd. E kjo ngjarje është bërë sebeb për zbritje në ajeteve të fundit të surës Jasin, ku Zoti Gjithësis jep argumente të qarta, fetare dhe logike, të cilët e vërtetojnë besimin tek bota e përtejme. Dhe thotë Allahu Dhul Xhelal, e ulem jeral insanu enne khalaknahu min nutfetin, fejtha hu e khasimu mubin, a nuk e shikon njeriu që ne e krijuam atë nga një pikë zuj, a ju bë armik i qartë ndaj nesh. Wa dara belena mëthale wa nësi e khalka, kale me juhi lidhame vohi e ramim. E na jep shembul, e haroj krimin, e tha kush do të rinjall këto koska të kalbura, kush do të rinjall këto koska të thërmuara. E Zoti Gjithësis këthen përgjigje, kul juhi e ledhi enqehe e vële merra, wa hua bi kulli khalkin alim. Do të rinjall ai që ka krijuar
nga herë e parë, me të vërtetë që është i gjithditur, me të vërtetë që është krijues. Rregulli i parë, ai që ka fuqi të krijojë diçka nga e paqena, e ka shumë më të lehtë të rikrijojë atë. Leta konkretizojmë një shembull. Qofse një inxhinier ndërton dhe shpik një makineri, e pastaj vendos ta ndaj atë në pjesë të ndryshme. A është logjikshme të thuhet se ky inxhinier nuk e ka aftësinë që këto pjesët e hallakatura ti mbledh përsëri dhe ta riformojë të makineri? Kur kjo është e mundur për fuqinë njerëzore, si mund të bëhet fjalë për pamundësi, për fuqinë hynjore që nuk njeh kufim dhe pamundësi? Si është e mundur që Allahu që e ka nxjerr materën nga mosqenia në ekzistencë të mos jetë në gjendje për të bashkuar sërish pjesët e shpërndarë? Ky është argumenti i parë që na jep Kurani famlart. Argumenti i dytë përsëri në këtë ajë thotë: "Awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum?" A nuk është i fuqishëm ai që ka krijuar qiellin dhe tokën të krijojë një të njëjtë posa ata? Ose në një ajë tjetër kuranor thotë: "La khalqu as-samawati wal ardi akbaru min khalqi an-nas." E krijimi i qiellit dhe tokës me të vërtetë që është më i madh si krijimi i njeriu. Pra Allahu Xhelal, i cili ka krijuar qiellin dhe tokën, siguron vazhdimsinë e jetës për të gjithë gjallësat që ndodhen në të. I furnizon ata në mënyrë perfekte. Zëvendëson ata me një krijim të përsosur, pa shkaktuar kaos, pa lënë boshllik. A është e pamundur për të, i cili i bën gjithë këto gjëra, që të mos e krijojë ose rikrijojë një gjallësi të vetëm? A është e pamundur për atë i cili na jep shembuj të rikrijimit në çdo hap të natyrës së gjithësisë të mos e bëjë një diçka të vogël dhe të lehtë siç është rikrijimi i njeriu? Thot Imam Ghazali: "A mund të thua se një ndërtues, i cili ka ndërtuar një pallat të madh, e ka zbukuruar me detaje më të mrekullueshme, e ka stolisur me mobiljet më të bukura, e ka ndriçuar me lambadar të fuqishëm, nuk mund të ndërtojë një kalip të vogël?" Pra ai i cili e ka krijuar qiellin dhe tokën dhe çdo gjë që kanë të, është i fuqishëm që ta krijojë edhe njeriu. Dhe kjo është shumë e lehtë për Allahun Dhul Xhelal. Sepse në ajetet më pas thot, e kur ai dëshiron të bëhet diçka, i thot bëhu dhe e bëhet të realizohet. E vështira dhe e kollajta është për njeriu dhe për mendjen e tij. Për Allahun Dhul Xhelal nuk ka as vështirë, nuk ka as kollajt. Për të çdo gjë mjafton një emër: bëhu dhe bëhet. Mjafton një urdhër: bëhu dhe realizohet. Allahu Dhul Xhelal në një ajet tjetër përsëri na jep shembull dhe thot: "Fanzur ila athari rahmatillah kayfa yuhyi al-ardha ba'da mawtiha." E shikoj gjurmët e mëshirës së Zotit si e ringjall tokën pas vdekjes së saj. "Inna dhalika la muhyi al-mauta." E kështu do ta ringjall të vdekurin. "Wa huwa ala kulli shay'in qadir." Me të vërtetë se forca e tij mjafton për çdo gjë. Toka në dimër është e vdekur. Vjen pranvera, fillojnë shirat, pemët rigjallërohen, gjelbërojnë dhe stolisen me lulet më të bukura. Farat shpërthejnë dhe çelin filiza. Asnjëra nuk ngatrohet me tjetrën. E Allahu Dhul Xhelal që ringjall tokën në këtë mënyrë, në një mënyrë shumë të shpejtë e të mrekullueshme, ashtu do të ringjall edhe njeriu. E Allahu Dhul Xhelal që i ruan të gjithë të dhënat e pemës dhe të bimës tek fara, është e si që ruan të dhënat e njeriu tek ADN-ja, është i plot fuqishëm që çdo veçori të tij ta ruajë në një pjesë të vogël të trupit. Siç thot profeti sallallahu alaihi wasallam: "Kullu ibni adam ya'kulu at-turab."
e çdo të bjerë në Ademit do të atres toka, illa ashbeth dheneb, përveç se ashbeth dheneb, e cile është një pjesë kocke të kërbishti njëriut. Minhu khulika, wafihi jurak kebu, e njëriu nga kjo është krijuar, e nga kjo do të rkejohet, do të ngjallet. Pra ne sot me zhvillimin e teknologjisë, e dim se një USB të vogël, mbahen librari të tëra, që ndoshta po të ishin në gjendjen fizike, nuk do të mjaftonin ndërtesa për të grumbulluar. E kështu, Zoti Gjithësisë mund të ruaj veçoritë e njeriu të kjo pjesë e trupit të tij, si shembulli i farës, e nga kjo pjesë njeriu të rikrijohet, të marrë formën e parë siç ka pasur. Në të njëjtën kohë, të nderuar vëllezër dhe motra besimtarë, të gjithë argumentet që vërtetojnë ekzistencën e Zotit, të gjithë argumentet që vërtetojnë profecinë e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, të gjithë argumentet që vërtetojnë vërtetësinë e Kuranit si librin e Zotit, në të njëjtën kohë vërtetojnë edhe rikrijimin e njeriut pas kësaj. Sepse Allahu na thot këtë. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam na thot këtë. E ajetet kuranore na tregojnë këtë. E gjithë profetët që nga Ademi a.s. dhe tek profeti Muhammed sallallahu a.s. ne të rëgën të vërtet. Bashkimi i kaq lajmeve të vërtet në një çështje e bën atë të palëkundur. Thot një dietar për të një shembull. Qofse tre mashtruesa që dinë që janë gënjeshtar, mlidhen edhe të cilin një lajm, tek i pare ndoshta nuk i e prëndësi. Ama tek i dyti, tek i treti, robi fillon të dyshoj. Edhe i jep një farë mundësia. Po në një lajmë që janë me qindra, miliona besimtarë që e vërtetojnë të në kohë të ndryshme që kanë jetuar në pjesë të ndryshme të rrugullit toksor, sa është vërtetësia këti lajmi dhe sa është mundësia për gënjeshtrën të. Një shembull tjetër briljant, briljant, që e sjell një dietar që ka jetuar në kohën e fundit të Perëndisë Osmane. Thot, kur shikon krijesat në përgjithësi, Allahu Xhelal i ka dhënë njeriu nevoja dhe gjërat që i plotëson ata. I ka dhënë njeriu për shembull stomakun ose ndjenjen e urisë, i ka dhënë dhe frutat dhe ushqimet që ta ngopat. I ka dhënë njeriu ndjenjen e dashurisë, i ka dhënë dhe të afërmit dhe njerëzit që ta plotësojnë ata. I ka dhënë njeriu nevojën, për shembull, ka dhënë mushkërit, nevojën për thithur ajër. Ka krijuar oksigjenin dhe krijesat e tjera që prodhojnë oksigjen për ta plotësuar këtë nevojë. E si këto nevojë është dhe nevoja dhe dëshira e njeriu për të jetuar përjetësisht. Besimtari dhe jo besimtari, këdo që të pyesësh nga krijesat, secili don që të jetojë përjetësisht, mos largohet asnjëherë nga kjo botë. Pra kjo është një nevojë që është vendosur në natyrën njerëzore. A plotësohet kjo këtu? Nuk plotësohet. Atëherë çfarë thot ai i cili ka plotësuar të gjithë nevojat e njeriu, të nevojën më bazike, të nevojën më të madhe që ka njeriu për të jetuar përjetësisht, patjetër që nuk do ta lloj pa përgjigje. E përdesë ajo nuk plotësohet këtu, sepse këtu secili nga ne është rrugtar. Atëherë Allahu Xhelal do të krijojë një botë të pafundme, të përjetshme, ku njeriu do të jetojë i lumtur të përjetësisht. Të nderuar besimtarë dhe besimtare, argumentet që flasin në lidhje me ringjalljen dhe botën e përtejme nuk janë vetëm këto. Po ta shikojmë me të vërtetë që Kurani ka shembuj shumë brillant, shumë të bukur. Dhe ne duhet t'i lexojmë. Ne duhet të studiojmë rreth kësaj çështje. Sepse ka probleme edhe ata të cilët vinë në xhami. Madje edhe te ne mund të ketë probleme. E besojnë, por jo siç duhet. Se përndryshe jetesa jonë fetare, sjelljet, marrëdhënia jonë me dynjan nuk do të ishin tillë. Nuk do të ishin tillë. Pra ne e pranojmë, kjo është gjë shumë e mirë, por duhet kalon një hap më tutje që jetën tonë ta rregullojmë sipas këtij besimi. Që çdo gjë që na ka dhënë Allahu Xhelal në dynjë,
ta përdorin për ndërtimin e ahiretit e botës e përtejme. Dhe lusë Allah në të gjelal që të një besim të pale kundur, e lusë Allah në të gjelal që të në mundsoj që të ndrojmë jetë me besim dhe të në bashkoj me robët e ti të dashur, me profetet, me dëshmorët, me njerëzit e sinqert në xhenetet e larta. Amin, amin, amin.